Ligjet dhe vendime. Një ligj është themelor, është tatimi mbi vlerën e shtuar rubrikën në Shqipërisë. Ligji cili është përgatitur për një kohë, një punë e madhe, është bërë nga specialistët tanë më të mirë të kësaj fushë dhe specialist europian të kontraktuar të vëshë si taksë themelore e vendit. Me këtë ligj pëson një përmirësim të ndjeshëm në të gjitha aspektet dhe natyrisht i takon parlamentit dhe shumicës që vjen. Por ligji ka shkallën më të lartë të ekspertizës, e vetmja gjë është zoti Aldeda që duhet nga të gjitha vendimet e marra për përjashtimet e makinerive për prodhim, përjashtimet e të gjitha llojet e materialeve që përdoren për prodhim nga TVSH-ja duhet të pasqyrohen para se ky të shkojë në parlament.